nga legjislaturë 8, ne e patëm legjislaturë tjetër e cila realisht dështoi që të vazhdoj pra punën e saj për çka ishte zgjedh për një afat më të gjatë, kështu që kësi rastin nuk kemi përjetuar, është rasti i parë i tillë. E dyta e patëm një mirë bona që në fillim me kyçe profën, sepse fundja fundit ne dikuj pak duhet me i besu në këtë vend. Fundja fundit ai zotëriu ka marrë pjesë në hartimin e Kushtetutës të Republikës Kosovës, prandaj çado që të them unë, jashtë saj ose jashtë dikuj që është kompetent, është subjektive. Prandaj nuk do të isha ndalën se sa ka drejt ministrin detyrë ose ju, po të ndana te kjo çështje tjetër se hapi xhonin me të drejtë. Jemi me të dy kampë në fushat. Sot patëm një fillim fushate këgja egrë nga Lidha Demokratike e Kosovës, sidomos nga Zoti Rama, sepse pra kryetari i rizgjedhur i komunës të Prishtinës, i cili realisht kaloi përtej atyre kritikave që i ka pas në të kalumen me ministritë e linjes për shkaqet që veç i dim blokadave që kanë qenë për disa projekte, tash më kaloi edhe në një rrafsh tjetër, pra përmendjen e postimet e tij do Jona Mihalin, që për mua dhe për mua ishte çuditshme sikur për kolegun. Prandaj jemi në fushat. Shqipin është inspiruar nga panelistët tanë, ose Dejona është... Po, gjuhë është polarizuese fatkeqësisht. Tash për pas një 3-4 minuta, më besoj që do të shpërthejmë ato shqe dhe panelin nga ana imediat me... Po, për të kyçë, pikërisht, polarizimit të qytetarët fatkeqësisht po i shërbejnë edhe një pjesë e madhe e paneleve në për televizionet tona, ndoshta edhe këtu, por më besoj që do të me pas në një rol tjetër, sidomos ne, shoqërisht që veç një muaj edhe nuk zgjat më tepër, kësaj radhe është më shkurt me që janë zgjedhjet jashtëzakonshme, por për mua që ishte sot e rëndësishme që përculla gjatë tërë ditës, sidomos deklaratat e zyrtarëve të lartë të Lidhës Demokratike të Kosovës. Pra, seanca për zgjedhjen e Konjuft Sani ishte pas zgjedhjeve kur u konfirmu që Zoti Rama i fitoi zgjedhjet në Prishtinë. Dhe vetëvendosje, deputetët e saj me në nënshkrime kishin kërkuar një seancë paraprake në orën 11 njëjtën ditë për buxhetin, një ndër pikat e renditjes ishte edhe buxheti për Prishtinën. Pse nuk shkuan të paktën veç ato me shku me votu? Sepse pikat kanë qenë, nuk ka qenë pako. Kanë mujt me abo që të mirë deputetët e Lidhës Demokratike të Kosovës në orën 11 atë ditë dhe me votu kundër jashtë jo buxhetin së tërësi, vetëm buxhetin për Prishtinën. Prandaj blokad, nëse ka këtu blokad, do të më lyp blokada dikun tjetër. E tha edhe këto tha. Ku do të më lyp dënar? Tash unë besoj që nuk është këtë bardhëzi situata, nuk mundet me shit LDK-ja komplet që është blokad vetëm për një subjekti politik, sepse